Përshëndetje, një sidan gjarë ka ndodhë rreth orës 2 të natës së datës 31 mars në zonën ish blokut, ku në kryzimin e rrugës Vaso Pasha janë konfliktuar dy shtetas me njëri tjetër. Konkretisht, shtetas i Henri Gjapi 25 vjeç dhe shtetas i Gentian Talja 26 vjeç janë konfliktuar me njëri tjetër si pasoj e një sheri për motive të dobta, siç bën të ditur burimin nga policia. Por ngjarja theksoj nuk është raportuar nga policia e Tiranës, vetëm ditën e sotme ku 26 vjeçari Gentian Talja ka ndruar jetë, është bërë një njoftim zyrtar nga policia e Tiranës për të njoftuar të kësaj ngjarje. Në njoftimin që thuhet nga policia e Tiranës nuk sqarohen rrethanat e kësaj ngjarje, por thuhet vetëm fakti që pas 5 ditësh nga ky konflikt midis 45 vjeçarit, 46 vjeçarit Gentian Talja dhe 25 vjeçarit Henri Gjapi ka ndruar jetë në spital 46 vjeçari. Theksoj faktin se ngjarja ka ndodhur në ambientet e kryqëzimit të rrugës Vaso Pasha dhe kamerat e sigurisë në zonë kanë filmuar të gjithë ngjarjen dhe grupi hetimor ka kamerat e sigurisë dhe në bazë të këtyre kamerave është arritur të vërtetohet që shtetasi Henri Gjapi është konfliktuar me Gentian Taljen dhe ka ndërhyrë edhe shtetasi Artur Gjolena për t'i ndarë. Në këtë moment e shtetasi Artur Gjolena ka goditur edhe shtetasin Henri Gjapi, por ky i fundit ka goditur me sendet e forta 46 vjeçarin Gentian Talja, i cili është rrëzuar dhe i ka rënë koka në bordur. Si pasoj dëmtimeve të rënda, 46 vjeçari është dërguar në spital deri ditën e djeshme, ka qenë në gjendje të stabilizuar, por ditën e djeshme është futur në intubim dhe më pas disa orësh ka ndruar edhe jetë. Por policia e Tiranës nuk e njoft toj këtë ngjarje dhe njoftimi është bërë vetëm ditën e sotme ku 46 vjeçari ndroi jetë dhe në njoftim nuk sqarohet se si ka ndodhur ngjarja, por vetëm thuhet që si pasojë një konflikti të ndodhur në datën 31 mars në rrugën Vaso Pasha në zonën ish blokut, ditën e djeshme ndroi jetë pas 5 ditësh në spital 46 vjeçari Gentian Talja. Po, pra, një ngjarje që ka ndodhur në datën 31 dhe njoftohet vetëm ditën e sotme nga ana e policisë, por nuk e di familjarët në këtë rast çfarë pozicioni kanë. Iglia, ka patur denoncim prej tyre lidhur me këtë ngjarje apo janë përqendruar vetëm tek afërmi i tyre për ta mbajtur në jetë, le të themi kështu, por që fatkeqësisht ka humbur jetën ditën e sotme. Sepse është një ngjarje që është mbajtur e fshehur nga policia, por nga ana e familjarëve? Nisi ta menjëherë pas ngjarjes së datës 31 mars në orën 2 të natës në zonën ish blokut, komisariati numër 2 i policisë së Tiranës ka referuar të gjithë provat me materiale si pamjet filmike në policërinë e Tiranës rreth kësaj ngjarje dhe ka nisur hetimin për ngjarjen, por theksoi faktin që ngjarja nuk është bërë publike nga policia e Tiranës në grupin e njoftimeve për shtyp të ngjarjeve që ndodhen në kryeqytet. Kjo ngjarje nuk është raportuar. Ndërkohë, komisariati numër 2 i policisë së Tiranës ka nisur hetimet rreth kësaj ngjarje dhe ka referuar materialet në prokurori për shtet sin Artur Gjolena si i përfshirë në konflikt, pasi konflikti ka qenë midis dy personave të tjerë, ndërsa është shpallur në kërkim për këtë ngjarje 25 vjeçari Henri Gjapi si autor i dyshuar, i cili shkaktoi dhe vdekjen 46 vjeçarit Gentian Talja si pasojë konfliktit që kanë pasur me njëri tjetrin. Ky i fundit e ka goditur dhe 46 vjeçarit i ka rënë koka në bordur duke marrë dëmtime të rënda. Pas 5 ditësh në spital, ditën e djeshme është futur në intubim dhe ka ndruar jetë. Ndërkohë, komisariati numër 2 i policisë Tiranës nga komunikimet që kanë pasur vijon hetimet rreth kësaj ngjarje dhe sipas tyre kanë të gjithë kamerat filmike për të vërtetuar me prova materiale këtë ngjarje, por është pallur ditën e sotme në kërkim shtetasi Henri Gjapi 25 vjeçari si autor i dyshuar i kësaj ngjarje të rënd. Po, faleminderit për informacionin. Do të shkojmë një herë tani të ndërruar shikues tek intervista e